Digjet brenda makinës futbollisti shqiptar, 22 vjeçari u aksidentua në Gjermani. Një tragjedi ka ndodhur në Gjermani ku në një aksident automobilistik ka humbur jetën futbollisti shqiptar Amir Ademi. Sipas mediave gjermane, 22 vjeçari u aksidentua në rrugën midis qyteteve Ambesberg dhe Arnhofen, duke u kthyer pas stërvitjes. Po sipas mediave, 22 vjeçari shqiptar u shkrumbua brenda makinës së tij, pasi pas aksidentit makina e tij u përfshi nga flakët. Automjeti i tij i markës Peugeot është përplasur me një Passat ku shoferi i kësaj veture është rënduar dhe është dërguar në spital, ndërsa vetura e futbollistit shqiptar ishte kapluar nga zjarri, si pasojë futbollisti nuk mundi të shpëtojë. Lajmin për ndarjen nga jeta të 22 vjeçarit e ka bërë të ditur vetë ekipi. Të dashur vëllezër dhe motra, miqtë të nderuar, me hidhërim dhe dhimbje të thellë ju lajmërojmë se vllau, miku dhe i dashuri jon Amir Ademi ka ndruar jetë pas një aksidenti tragjik që ka ndodhur mbrëmjen e djeshme. Ngushëllime familjes dhe të gjithë miqve dhe shokëve për këtë humbje të madhe. Amiri do të jetë gjithmonë në zemrat tona. Shkruhet ndër të tjera krafoto së futbollistit të ndjer.